Gjatë 24 orëve të fundit në qarkun e Lezhës ka patur rreshje shiu dhe dëbore, duke krijuar probleme në disa zona malore të Mirditës, sipas dhënave zyrtare nga emergjencat civile në zonat e thella me terren të thyer malor, kryesisht në njësitë administrative Fan, Selit, Kthelle e Kaqinar të bashkisë Mirdit, ka prezencë më të madhe dëbore që shkon në 15-25 cm. Në këto zona rrugët bashkiake janë të bllokuara, si dhe ka probleme me furnizimin me energji elektrike. Specialistët e OSHE-s janë në terren për riparimin e avarive dhe rikthimin e energjisë. Ndërkohë, rruga Kombit dhe ato nacionale janë të kalueshme pa probleme. Gjithashtu edhe rrugët rurale që lidhin qendrat e bashkive me qendrat e njësive administrative janë të kalueshme, ndërsa në bashkitë Lezhë dhe Kurbin ka patur rreshje shiu me intensitet të dobët dhe mesatar, duke sjellë rritje të nivelit të ujit në lumen dhe kolektor, por në kuota të uleta dhe pa probleme për përmbytje të sipërfaqeve të tokave buqësore. Hidrovoret janë në gatishmëri dhe do të vijnë në punë me kapacitet të plot në rast nevoje.